Fali Albanias, qytetarët aplikojnë online për t'u pajisur me kartën e identitetit dhe pasaportën biometrike. Mjafton vetëm duke plotësuar formularin e aplikimit elektronikisht. Aplikimi i formularit për lëshim për herë të parë ose rinovim të pasaportës apo kartës. Për të kryer aplikimin për pajisje të pasaportës biometrike për herë të parë. Si fillim, hapim portalin e EAlbania dhe identifikohemi si qytetar në të. Hapi 2. Tek vendi ku thot kërko shërbimin, do të shkruajmë aplikim për pasaportë. Zgjedhim opsionin aplikim për kartë identiteti dhe pasaportë. Për të kryer aplikimin për pajisje ose rinovim të kartës së identitetit ose rinovim të pasaportës biometrike. Kur pasaporta është lëshuar pas datës 31 dhjetor 2011, nevojitet të rezervoni takimin pranë zyrave të aleat duke klikuar këtu. Për të kryer aplikimin për pajisje të pasaportës biometrike për herë të parë ose kur pasaporta juaj aktuale është lëshuar para datës 31 dhjetor 2011. Nevojitet të plotësoni online në portalin e EAlbania formularin e lëshuar nga Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit duke klikuar këtu. Pas shqyrtimit të aplikimit, ju do të njoftoheni brenda 1 dite për aplikim emergjent dhe brenda 7 ditësh për aplikim normal nga Policia e Shtetit. Dhe më pas duhet të vijoni me rezervimin e takimit pranë zyrave të aleat. Për të kryer aplikimin për pajisje të pasaportës biometrike për herë të parë, klikojmë këtu. Pastaj klikojmë Përdor. Vazhdojmë me Krijo aplikim të ri. Pastaj klikojmë tek Aplikim për veten. Tani fillojmë me plotësimin e formularit me kujdes. Dhe në fund klikojmë Apliko. Për të rezervuar takimin pranë zyrave të aleat, klikojmë këtu. Rezervo aplikimin duke plotësuar të dhënat si numri i telefonit. Konfirmo numrin. Vendos numrin e kartës së vjetër të identitetit. Zgjidh qarkun dhe bashkinë. Zgjidh datën dhe orarin e takimit. Kjo ishte video shpjeguese se si mund të aplikoni në portal për herë të parë, apo për të rinovuar kartën apo pasaportën tuaj biometrike. Shpresojmë t'ju ketë ndihmuar sadopak. Për çdo pyetje që mund të keni, mos hezitoni të na shkruani. Bashkë mirupafshim në video të tjera.